Adhëtari, intelektuali, politikani Shkodran gjatë periudhës së rilindjes shqiptare Filip Çeka Suma, është nderuar pas vdekjes me titullin Kalorës i Urdhrit të Flamurit nga institucioni i Presidentit të Republikës. Këshilltari i Presidentit Genci Muçaj vlerësoi angazhimin e Filip Çekës në çështjet kombëtare dhe ndërkombëtare, ku veçon veprimtarinë e tij adhëtare si antar i lidhjes së Prizrenit. Për veprën e tij patriotike, atë dashurinë dhe kontributin në çështjen shqiptare, Presidenti i Republikës së Shqipërisë dekoron Filip Pjetër Çekën pas vdekjes me dekoratën. Presidenti i Republikës i jep Filip Pjetër Çekës Suma pas vdekjes titullin Kalorës i Urdhrit të Flamurit. Në shenj vlerësimi për veprimtarinë e tij adhëtare si antar i lidhjes së Prizrenit, i shquar për rolin e tij luftarak në mbrojtjet plavës dhe kucis, si dhe një nga nënshkruesit e telegramit dërguar Kongresit të Berlinit për mos optimin e trojeve shqiptare, Presidenti Republikës Ilir Meta. Nipi Filip Çekës, Angel Çeka, tregon se si është përpjekur të ruaj shtëpinë dhe dokumentet e vëllait të gjyshit të tij. Sa kënda pa në libra, a shumë për te, në libra edhe nga zveta. Bile, emri ti ashtë dhe në enciklopedin e Shqipnis, në faqen Mosgabojmë, volumi par, 349, me një material që ka ba Kristaq Prifti. Ashtë shpi e mirëmajtën, e restorume, ka punu edhe në kohën e partijës punës, ashtë punu, dhe tashi ka ndimu për me emirmajt. Unë jam mundu për me emirmajt, ajsa kam ashtu mundësi, ashtë i vizitushme, dhe mundon nga bashkë me grunë të këptohet që ta mirmajmë. Në literaturat të ndryshme rezulton se Filip Çeka, njëhet si një nga organizatorët e përfaqësisë shkodrane që mori pjesë në lidhjen e Prizrenit në vitin 1878. Një tjetër dokument që vërteton pjesëmarrjen e Filip Çekës në përfaqësinë e Komitetit Ndërkrahinor të Udhëkës së Shkodrës është edhe ai i vëllezërve Çoba, ku përmendet edhe emri i adhëtarit Trilindas nga Shkodra.